Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Jo më në përputhen, Borazimani gati për emisionin e ri, pjesët e cilit u bë edhe ikona e bukurisë shqiptare. Borazimani për dy sezone me radhë prezantoi Përputhen, program nga i cili u largua pas përfundimit të sezonit të fundit për të bërë pjesë e një tjetër formati. Bëhet fjalë për Dancing with the Stars, i cili pritet të nisë në sezonin e ri televiziv. Sipas burimeve të afërta, pjesë e këtij spektakli do të jetë dhe Valbona Selimllari, e cila pas një bashkëpunimi të gjatë do të largohet nga televizioni Klan për të vazhduar në Top Channel, ku do transmetohet sezoni i ri i spektaklit të Vallëzimit. Megjithatë, nuk janë bërë rede të ditura më tepër detaje në lidhje me këtë ngjarje, dhe se çfarë ka ndodhur midis Valbona Selimllarit dhe Vera Grabockës, pasi siç dihet, ata kanë qenë gjithmonë ka njëra tjetrës në televizionin Klan.